E fitoi edhe njëherë titullin e kampionit në Australi, madje edhe çmimin këpuca e artë, por këtëherë me një skuadër tjetër. Besart Berisha shëndrua në një mbret të futbolit australian, pasi që për 3 vite fitoi të gjitha çmimet e mundshme. 2 vitet e para trofjetin ngriti lart me fanelen e Brisbane, dërso në kampionatin e fundit me Melbourne Victory. Thjesht, ai për momentin është shqiptari me më së shumti trofe të fituar në arenën ndërkombëtare. Biondi nga Prishtina këto ditë po qëndron në vendlindje, derisa në intervistën e tij për Tribuna Channel tregon për momentet më të mira të karrierës së tij. Ka qenë një vit shumë e mirë për mua, edhe ky është ekipi i ri, ky vit edhe ishte shumë rëndësi për mua mu tregu edhe më ndihmu këtij ekipi se këta presin që 6 vit për këtë sukses edhe për mua ishte shumë rëndësi mu sa më shpejt mu adaptu me klubin e ri edhe sa më shpejt më ndihmu sepse këta ishte një kohë e madhe që s'kishin sukses. Kështu ka qenë një vit shumë fantastik për mua edhe për klubin. Që për Golden Boot unë gjithmonë kum thonë që unë do maksimum të epi mu adaptu mas pari me stilin edhe që shëlujnë ata ekipi edhe por me pas një sukses, kështu jam shumë i lumtur me këtë çka bën. Në mediat australiane kanë filluar ta krahasojnë atë me një rion që ju sjell trofet se cilë skuadrë në të cilën luan. Moment ashtu po duket, po kjo është një sen që edhe normal që eksperienca me ku vjen edhe e din qysh me punu edhe qysh qatë vynë për me fitu lojt edhe trofejat edhe une jam shumë i lumtur me këtu vite që po kaloj në Australi me Brisbane-en i fitova 3 trofeja tash me Melbourne Victory 2 këtë vit edhe jam shumë i lumtur edhe thjesht unë një vit shumë mirë në Australi edhe më pëlqen futbolli atje, kultura edhe kam shumë thjesht një vit shumë mirë. Golat e Besartit lanë në hije edhe yjet e ndryshëm që jo bashkuan futbolit në Australi. Aja kaloi edhe legendës e Juventusit Alessandro Del Piero. Me këtë të fundit, edhe pse në skuadrat të ndryshme u bë mik i mirë, sidomos në miqësorën da Juventusit, ku Besarti veshë fanelen e yjeve të Australis. Del Piero, për mu, kam shumë respekt për Del Piero, është legend Juventusit në Italia dhe kam shumë respekt për ti, është njëri mirë. Kum kalu shumë një kohë mirë me Del Piero dhe definitivisht ai e ndje edhe një që jam i Kosovës, luj për Shqipërinë, për kombëtarën, kështu kena fol shumë, kena bisedu shumë edhe unë kam shumë respekt për Del Piero, ai është një lejtar shumë i mirë. Unë ajo për mua si idol, një lejtar që mundet me vitet e tij me kon fit edhe me lujt futbolin kvalitet që shelunaj, është diçka shumë që më pëlqen mu. Berisha që kishte bërë karriere edhe në Bundesligën Gjermane, u mundua t'i shënoj edhe Gianluigi Buffonit, me të cilin kishte shkëmbyer disa fjalë gjatë ndeshjes. I është u tregu që është numër 1, ajo është legend edhe ai o shumë shtirë, më dhe se une kisha shumë dëshirë me shënu këndër Buffonit, po ishte shumë shtirë, se kisha edhe një moment kër e pota me shënu, po aje me mbrojti, kështu është ato të regu që është numër 1, edhe me vërtit ajo ndru pjesën e dytë dhe une bëjshëm pak hajgare, bëjshëm pak se kër ishë nëjë kornerë, bëjshëm hajgare, i thejshë a bërmbre, veç një gol me Malona, përshëm pak shago, po aje kish, zdo loj është për të, a është mencore, a është për kampion, për kampionat, aje është shumë profesional, aje shumë golmon i mirë. Besarti deri në vitin 2007 ishte pjesë kombëtare së Shqipërisë. Lëndimi pësuar në ndeshjen miqësore me Maltën ishte takimi i tij i fundit. Aje vlerëson lartë kombëtarin e tanishme të drejtuar nga italiani Gianni De Biasi, për të cilin thot se po bën punë shumë të mirë. 29 vjeçari konfirmon ftesën që i kishte marrë nga De Biasi, por larkësia bëri të veten. Unë e kom veç që i kom përcjell mes televizionit edhe unë kom pas beseda me De Biasin. Mu më pëlqen shumë, unë respektoj shumë De Biasin, ajo të punu shumë mirë. Me vërtet, unë shumë kisha poshtë dëshirë edhe
me pos, nashte vjen kismet koha që do të punoj me Debjazin, po mu më pëlqen shumë që shu të punu. Debjazi është një trener shumë i mirë dhe mund edhe me rezultatet me po. Ka ndryshu, ka shumë ndryshime në kombëtare, formacionin edhe lojen që e lun, mu më pëlqen shumë edhe besoj që ata do të arritin që të vetë menimi jam. Po, nuk ka pyet, edhe po unë e kom spjegu që largësia është pak problem. Mas 30 orëve nuk beshtoj, unë e kom të regu që është një lejtor gatshëm me e maksimum në fush. Edhe unë e jam tip lejtor që unë e këtë lujt për ekipin ose për kumëtorën, unë du të epi maksimum, unë du të epi maksimum, unë du të bëj krejt për më ndimu. Për fitore, edhe una nuk besoj që muna une me konë gatshëm 100% për kumëtore mas alergësin e madhe pi Australisë. Por, si do të reagon të besarti nëse i vjen një ftes për ndeshjen Shqipëri-Serbi? Është problem, se une këtu lojt, është shumë rëndësi, këtu lojt që janë shumë veçante dhe janë shumë të mira, që çdo futballer do mi lujt për kumëtoren, po shumë rëndësi që ata që i lujnë do të me konë 100% në fush, gatshëm për me lujtë të lujtë. Që nga viti kaluar, Kosova ka filluar të luajë ndeshje miqësore, madje pritet që vitin ardhshëm të antarësohet në UEFA dhe FIFA, derisa Besarti do të mund të ishte njëri ndër yjet që do t'i bashkoheshin vendit ton, natyrisht nësaj do t'a vazhdoj karriere në Evropë. Mu më pëlqen edhe më kishë pëlqy shumë sa ma shpet me FIFA me pranu Kosovën se e meritojnë, edhe mu më pëlqen me po kombëtarën e Kosovës me hinë FIFA për me lujtë garat e Europës, po ales këm pos kontakt. Berisha deri me tani ka shënuar rreth 100 gola, për çka aje ka shumë të vështirë të daloj më të miren prej tyre. Në Australi këm dhënë dhe shumë gola të mire që më kam përqy që i kona dhe shumë rëndësi për klubin e Brisbane-it finale, dy finalet e fundit Brisbane, po edhe këtë finale këtu e në gola veçante dhe janë moment shumë e mirë për mu, se këtu i ndimoj shumë klubit edhe ekipit. Këtu kanë qenë definitivisht mirë, po edhe me kombëtarën gola me Anglinë ka qenë diçka veçante. Edhe më ka përqy është shumë një diçka që se haron, një gol që se haron edhe. Po, nuk këmë dhonë shumë golla me këmëtarën, kështu. Nashti do të këthejen edhe do të vinë do golla pak për këmëtarën. Pyetja se cili është më i mirë në botë, Lionel Messi apo Cristiano Ronaldo, sulmuës i zgjedhë portugezin. Ronaldo, më përqenë si tip, i ndimon shumë njerës, ajo të regu si lejtar, jo vesh një ligë, që mundet të shënon golla e të fiton trofeja, ose vesh një ekip, po u tregu edhe Manchester edhe në Real Madrid. Kështu shumë lejtar nuk mujnë këtu mi bo, me shku dy ekipe edhe mu tregu kështu që shumë të tregu Ronaldo. Kështu Messi nuk e ka tregu këto, edhe që une vresoj Messi që është diçka legend që s'ka egzistu këtë botë si futbolist si aj, po prapë se prapë une i jepi, unë jam për Ronaldo. Disa vjetë më para ju bësh shqiptari parë që shënej në fazën e grupeve të ligës e kampionëve, derisa ishte pjesë e Gjermanëve të Hamburgut. Të shtunën një finale e madhe kësaj gare do të zhvillohet mes Juventusit dhe Barcelonës, e cila parashikohet kështu nga Berisha. Unë jam për Real Madridin, thani Real Madrid, kështu jam për Juventusin, edhe që ma kanë mujtë Real Madridin, po jam për Juventusin se unë nuk i du Barcelonën.